Melissa e drejt për drejt dhe pa komplekse, tregon se çfarë nuk i pëlqen tek vetja dhe nga ana fizike. E drejt për drejt, lozonjare, impulsive dhe e brisht, Melissa Leshi vjen gjithnjë në formën e saj më autentike përpara publikut. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kështu ndodhi edhe kur ju përgjigj pyetjeve më pikante. Një ndër to ishte që pa u menduar shumë na tregoi emrin e reperes shqiptare me të cilën nuk do të bashkëpunonte kurrë. Dhe gjithashtu tregoi edhe pjesët e trupit të saj të cilat nuk i pëlqen. Ajo shprehet se urren hundën e saj, edhe nëse do të ishte diçka që ajo do të ndryshonte, do të ishte hunda.